Ka dhënë. I mangët jam dije, po aq se më ka dhënë e quaj dhuratë. Në sa shtete të botës ke qenë, Elton? Kemi lëvizur, s'kam qef me bisedu rreth kësaj pjese, po lëvizi. Po mirë, si lëviz, si e paguan? Se do ekonomi, do ekonomi të lëvizësh, do paguash bileta. Unë personalisht udhëtoj me e, autostop, me kamiona, me makina, me çfarë dalin. A, me a, Nëpër okay, botë. okay, me fjalë me Po ka qenë autostop. koncerti, po ka qenë koncerti i fundit që ti ke dhënë. Urdhë? Po ka qenë koncerti i fundit që ti ke dhënë. Koncerti i fundit që e kam dhënë ka qenë në Shkodër. Po në Korçë ke qenë herë? Në Korçë kësmet do shkoj, inshallah. Po, do të këngë? Këngë jo vëlla jam se unë jam hi me majt një ligjërat, majt me fol vetëm tema shkencore, fetare, edhe unë e hapa vetëm thjesht më kishte marrë malli, edhe më thonë Zoti ju. Okej, na merr një ligjërat shkencore. Me kë James? Janë ligjërata fetare, vëllai. Fetare, s'ka gjë, Po, vazhdo. Leksion. Leksion, ai leksion. I jep Është i leksion gjatë, vëllai. për njerëzit që dëgjojnë, jo për mua dhe për babale. Për njerëzit që kemi ne këtu, se janë ben 1000 e ca vetë që na ndjekin, për ata që ndjekin tani, Okej. Ja vetëm një sekond. Nuk vjen i. Vetëm një sekond, vëlla. Atëherë tema është tri ajetet nga Kurani. Tri ajete ku Kurani pohon se toka rrotullohet, Kurani dhe shkenca. Ja pritë njëshin. Pra është rrotullimi i tokës, kjo është tema. Po pra, është temë. Pse akulli noton mbi ujë, Allah? Ore lere babale të vazhdoj të shprehet për këtë, mos e ngatërro tani. Le të shprehet. Unë të kërkova ndjesë, unë të kërkova ndjesë, unë desha të dal nga live-i, për të vazhduar temën, a ke parasysh që mënyrë që mos ta prish disponimin tim, mo babale. As Pse gjak është sa ata se vërtet ko pa lidhje? Pse akulli noton mbi ujë? Jo, jo, o babale, ta pati në këtë kuptim. O më lërë, thot që unë të flas për atë çfarë do flisja, ose mos më ndërhyj që të më bësh pyetje në fund, në fund. Atë tri ajetet kuranore, do të thonë që citojnë që toka rrotullohet. E komentuar nga shkencëtari Samad Ahmed Gori. Atëherë, Kurani pohon se toka është e rrumbullakët dhe nuk është statike, por vazhdimisht duke rrotulluar rreth boshtit të saj dhe rreth diellit, ja tri argumente nga Kurani i shenjtë i lëvizjes së tokës dhe rrotullimi i tokës është shprehur në Kur'an shumë më parë se ata që se sa ta zbulonte Galileo Galilei ose Nikola Koperniku. Okej. Tani o vlla, do ta ty na Një bëj sekond tash. Ore babale, po lere ta mbaroj o vlla tani mendjen. Ore babale, duhet të dëgjojmë kur të mbaroj ai, aty komentojmë. Po shok, po lexon o vlla. Po mirë ose tani ai nuk më doli dhe me telepati. Lere të mbaroj o vlla. Po lexoj lexoj dhe vetëm o vlla. Po jo, lere të mbaroj o shok. Unë pasë të thotë në gjë këtë Atëherë, unë po ndalem, po statoj vetëm me njërin prej ajeteve. Është njëri prej verseteve kuranore që vërteton se toka është e rrumbullakët, është kur përshkruan Zoti në Kur'an, ai për veten e tina, është që mbështjell natën me ditën dhe ditën me natën, mbështjellje, kur është fjala mbështjellje në tokë dhe në planet, i bie, mi mbrama Fatjona, i bie si që mbështillet çalma. Kështu. Pra, në këtë formë, çka i bie rrumbullaket? Po. A ke parasysh? Prandaj, para Kopernikut dhe Galileut, e Magellanit ose Galileut, Ë ka dësh ka dëshmu Kur'ani famlart. Kjo se sa ke me këtë mirin ti se ke edhe një javë para dy javë ku dëgjoj unë. Merre në privat edhe sqarohuni. Nuk kemi këtu për të sqaruar muhabetet e tua private me të dashurin tat. O babale të kam vlla, do ta lesh tani po deshe se po dua ta dëgjoj me qejf. Po. Ose ne kemi faktin Galileo Galileun, për shembull. Au a u dënua Galileo pa profesor se ti e di mirë, se ti je ma mirë se ne. Galileo Galileu u dënua me djegje në furrën e druve, Po, kjo është e vërtetë. Sepse tha se, tha se ë ka botra. Po. Mirëmbrama. Ça keni vlla, ça doni vlla, se s'po kuptoj. Asgjë, Se jam në live të tjera, më vjen thotë kërkon profesorit, kërkon babalja. Unë tani jam në live të tjera valla. Dili unë live kur jeni luaj me të tjerët jo. Ça thu më sot po të gënjej njerëz. Po, jo, shlevis. Je mirë o vlla. Ça ke o vlla? Ore po bëj mua bëj. Mirëmbrama Klevis. Mirëmbrama vlla. Po je o ça ka ti o vlla. Qifsha gratë, qifsha vota. O ju qifsha robi. Ju qifsha gratë, ju qifsha motra. O mashtrusat e mutit, ju qifsha robi. Senzor dhe na live. O ju qifsha motrat me komente, ju qifsha gratë, ju qifsha motrën. Ju qifsha pisi, veç e doni kështu ju, doni kështu ju. Unë shkruaj WhatsApp, po çka. Ne keni çar kar, unë jam loj me njerëzit, ju më çari karin. Kërkon babalja, kërkon profesori. Ju qifsha miu. Goca, like të gjithë, tek loj mbyllje live. Çuna like, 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 like. Vetëm like, tek loj me mbyllje live, o çuna. Tre pisha do brave. Tek loj mbyllje live çuna, tek loj. Shpejt e shpejt se do ikim. Nga ka humbur banditi, ku di unë nga ka humbur banditi e? Po pse e ka fajin unë çdo? Sa të bëjmë Klevisi? Klevisi mi që s'na shau ne, i thot. Është pa mirë. Po pa po. Bëni pak like, çuna goca, like, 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 të arrajmë, la, o 21 fitore. Like, të heqë fitore. Tek loj me marrje në gojë, hajde ju ze merre njërën gojë, vlla, hajde, ule kokën. Ule kokën të qifsha motrën pjellë. Ule kokën shpejt. Pjellë ropsh me ngjyra. Edhe pa ngjyra. Se di, s'flasin dot e çuna. S'kemi ça themi. Bëni pak like, bëni pak like, mos rrini kot, bëni pak like. Hajde mos dihet e rrajmë. Me qënë se nuk ka njerëz, sot bas edhe e rrajmë, nuk i dihet, e tentojmë njëherë. O na qeta, o Vlora. Një lojë shumë. Një lojë. O Alma. Një lojë tek. Mos dihet e rrajmë. E i themi babale se baje, baje, o babale. Lule të çuna. O qerosi jo në ti themi, baj, baj. Për tre, o çuna. Çuna gotë, çuna gotë, çuna gotë, çuna gotë, çuna burra gotë. Për tre të gjithë bashkë, o çuna dhe goca, të gjithë bashkë një lojë është. Një lojë, çuna, një lojë. Për që janë ftohtë sot që janë E? Janë ftohtë, kanë thika dajat e. Jo qifsha robt. Ore çuna futemi pak në lojë, ore, se është turp për mos të harrajmë sot që s'ka njeri. ore. Futuni pak në lojë, o çuna, o këndjan. Share live-in, ore, o çuna. Aha, hidhi ujë. Tamam hidhi ujë. Na harrau për kokë time, na harrau, na harrau e na harrau kot. Po qa rrava, qa besin tikët, ta është. Na harrave, na harrave kot o shok. E di sa i dobët, e di sa i dobët ishe sot e vlla, që të të rrifje të të zhdebje. Ropa shumë i dobët. Po, shumë i dobët. Po, të mlodhe. Për kokë time shumë i dobët. Shumë, shumë i dobët. La familje më të presa, repsi. A ka bërë ftohtë në Island, ka filluar për të bërë jo ftohtë, po. Ka filluar minusi. Ka filluar laminusi. Babale, babale. Ure Karzi. Si ore nuk e ram dot, e? Seriozisht e keni? Ka edhe më rrapë. Ha? Do më rrapë. Po mirë, po s'e ra, sot do të ra nesër. Po Karzi, ja bën. Nesër kismet. Ha? Kismet nesër, kismet. Po mirë. Mos nuk të ra dot nesër, do të ra pas nesër. Po është grizli. Po do të ra një ditë. Jemi gjallë deri nesër profesor. Ha? Jemi gjallë deri nesër. Po do jemi e babale, se tani nuk do ecim me më. Ai frak fike për leshkari. Po mirë, ike, ike, marilisht. Po prandaj po them kismet ti. Unë do jem për vete. Po mirë. Ku i dihet? Unë s'fle, unë rri zgjuar s'fle, tërë natën. Po po tash ti për shembull do ikësh tek xhami atje, raj dhe më darin kokë ike bleshkari. Je vërtet ai robqiri, i bjen ato se i ka tek e gjithë. A e shef pra. Bje ai robshi me vërtet për kokë time bje. A e shef pra. Po ti me mua je apo me Arushën? Re, unë me ty jam, po ti the nuk i ti the që unë do jem. Ku e di ti? E qa njeriu qenë ke vlla, po këte i uron shoku ti. Ore, mos të duroj. Tash kismet nesër. Që ke djali keq ti? Ashtu duket. E? Ashtu duket. Po fabrik vaj. Mirë, ti iki ta mbyllu, ta mbaj dënimin? Po he ikës ti për ti kishe, po hajde. Le gafet. E? Për ti kur kishe. Jo, me thënë të drejtën, gjëj sekond. Ha. Me thënë të drejtën, e, sot e kisha me dy mendje për të bërë pjesë e TikTokut apo jo. E kupton? Rri, do rrish, rri. Edhe kur hyra aty në live, thash lere, thash nuk kam nerva. Silvio, nuk e di, dhe ti e di. Do të rrish, rri. Kështu Do të thash, ikësh, ik. Nuk kam nerva thash, për kokë time. Ti e di. Maro, mos maro punë deri nesër të rregulloj unë. Ky është Gëzim Bosi. Grezën e një veti. Po Po prof, Gezo! po profesor. Po fabrika vaj. O babale të respektova sa kisha 20 dollar të gjujtë ato kisha mron për zotin. Tash, të ruajt zoti 20 dollarëshin. Ai sa kisha mundësi të respektova. Djali këtu lart është i ri. Kjo është profesori i TikTokut njëshi. Ta kam ndjek gjithmonën. E di, e di, e di se i kam parë, më bën edhe video gjëra kështu i kam parë. O Greca, jam çun i mirë unë o Greca, nuk jam çun u vaj lesht. I respektoj ropën. Po kush tha aty që e vari lesht? Si e shumë me norma, shoku kam respekt. Pastaj ku ke lesh të varur ti? Po ça respekte ke ti profesor? A e ke gjujt ndonjëherë në luan ti? Jo sa kam pas mundësi e kam respektuar, po nuk do të thotë luani është. Asi asnjëherë si ke gjujt, po lej këto ti. Ça ke thuja? Pa e gjumë, për mua gjune nuk ka lidhje, po si kam thënë vetë, O e gjumë. kisha, Pra, respekti tregohet me respekt. Te mu gjun Luana, i te babalja gjun, se unë jam i drejtë. Me pas respekt për ty, të kishe gjujt edhe ty. Po s'ka bërë lojra të mëdha, ju keni bërë lojra të mëdha. Po. Po Greca, dalemi lojt mollë nesër më teq me mjekrën në Greca? Ne të Vlla dy. burrash, ne të dy po, më rëp shtëpia. Edhe mjekrën edhe flokët. E, a e ka der kështu çun internete? Bravo! Sfidë e hapur. A e ka der? Ma bëri, ma bëri Google duket e pas ka bërë profesorin për vete. Jo, më rëp shtëpia, jo, unë s'kam mirë. Gjo, Unë betohem, më rëp shtëpia, unë s'kam për asnjë kokë kush më familjes, gjumë. pra, okay, për kokë familjes, për kokë familjes edhe unë me u qef zero. A do më japësh një mundësi, vetëm një mundësi. Unë do heq Nëse- vetëm mjekrën, unë do heq mjekrën Okej, komplet. unë do heq flokët, unë do heq flok, gjo këtu. Mirë, Unë do heq u kam flokët vetëm qeros. një minut, një minut, një minut. U kam 4 vjet pa heq mjekrën, më rëp Po shtëpia. vlla, a do më gjosh një sekond. Okej, ti do heqësh mjekrën. Po. Unë kurse Po. unë për kokë familjes do heq flok, po do më japësh vetëm një mundësi. Që po huma unë ta bëj babalja dënimi për mua. Mirë, a bëjmë kështu ne, nuk do më bë dënimin tim gjymë 20.000 pikë. Rrumbullac me bik, po ta, ta maj babalja dënimin për mu. Në rregull. Më rregull. Okej, më rregull. Më rëpshtia bëjmë. A e Okej, ka bueno. A e ka terr, a bën dha? Po do vi dhe unë, o va, do vi dhe unë këtu E te Lori, kemi. do të jem edhe unë prezent. O Gzim! Po. Po sa ka meq mjekrën i kam qi motrën. Ore, Ai ta kemi, bëj e pranoj dush lojën. rëpshtia. E E pranoj boj, Unë s'kam lojën. e, edhe mu këtu më keni. Ai se e për babale. Rregull, A ta po, bëjmë nesër ndarë këtë. E kemi, are. Na me le rob- nesër ndarë këtë. Ta klojo, është rëpshtia. Po, Klojo. për kokë familjes, kështu si më the e pranoj, jam dakord. Nëse unë humb do e bëj Më rregull. Pa hedh story-n, do ta hedh story unë nesër, sa më ndarë këtë. Si dhe të tani, Okej, nesër është loja. Nesër në orën, Makinën- nesër në orën, nesër në orën, makinën na kam nesër gati në këtu. orën në 9 Qa është ore? loja. Qa ore? Në orën 10. Dalim në orën 10, më rëp shtëpia. Llaf Okej. burrë, shta O këto. babali, e gati nesër? Ah, O Gati, babali, e gati me qef të latë. gati më rëpë shtëpia. Okej, në rregull. Gzim! Po profe. Po, Trujt po, Zoti. Dënimin tim, thot, për të hequr flokët, do ta bëj babalja. Po pra dakord është gzimi. Po ku ka babali, dhe ja futesh babali si babali o qeras. Për për ç'të heqi mu babalja? Jo, jo, për kokën poshtë e kishë llafin ai. Aha. Sa ka pas skemën nuk 2 plus 1. Aha. Qa, koma atje? Aman e Po, kësi Gret. Po gre, sa ai kardar rrot ne, ai kardar ta bëj me mjekrën, no ti unë mjekrën, më rëp shtëpia. Are Greca peje ti. Po profesor, a sa pikë do më gjush nesër, ma thuj që sot. Do të gjuaj 1 milion pikë kundra. Okej, pranoj. Në rregull. Me rob shtëpia, ti po ti jesh karder, e bëm kush fiton e heq mjekrën. A e kena kush fiton e heq? Por më rëp shtëpia unë ta maj Po të po më falni, një. po të gabim, Okej, po të edhe më. Ore, kush u vetër e kësi? Po profesor, vetëm për ngatru jeti. Po leje ta maj dënim. O Gzim, Po çuna. shok ai e burr ta bash më mu nesër, shok, Për unë nuk jam gjoje, shumë i fort, gjoje, nuk kam gjoje. fama vllai si ty. O bisha, gjo pak do bëj memen, tash që ta bëj dhe memet. O Po. Gzim, je gati, gjoni pak ju meme, ti do thush punë po se jo. O Gzim, po je karder, a e ke dënimin me mu nesër? Kush kush fiton heq mjekrën në orën 9? Po. Po, më rëp shtëpia ta heq mjekrën. Një dhe një meme. Okej, u kryt. U la loja, se mos thu nesër, jo po the kështu, jo po the. Po. Pa fshajri, no profesor, gjuja i milion pikës. Ore Gzim. Po Po, mirë, prof. ti po fitove do heqësh mjekrën? Po më respektu fort, po e në heq, më rëp shtëpia, s'o problem. Po tani ne o- o çfarë do bëjmë? profesor, Të heqim mjekrën Greca, të vëmë të gjojmë Grecës ne apo ty tani? Se unë dua ta heqi Greca mjekrën. A, do ta heqi Greca, okej, në rregull, na kemi lënë kush heq mjekrën e shoku. Po Greca unë. Profesor, sa lek i jep ti këtij profesor me rob shtëpia t'japi deklarat live. Sa lek i jep ti me marri the se ky i bën, për sedër i bën. Me i marri thes miell kurriz, na rrogozhina me prun Tiranë në këmbë. Sa lek i jep? Në këmbë, Mos me e lën, heqi mora. me rob shtëpie, le të bëj pushime. Po Grec, nuk jam nuk jam në këta TikTokut unë o Grec, jam shumë karder, unë jam në zemër, nuk jam unë në këta TikTokut këne o Grec. Po vllai, gjoj sekond, gjoj pak. Për 2000 euro. Jam i E, urtë. ky tha sa i Tani o Gzim, gjoqik mua Gzim, gjoqik mua se po Po tallem. zi, Po. për 2000 euro. Do bëjmë Nuk e edhe di, një e do bëjmë edhe një bashkë, do bëjmë edhe lojë bashkë, po do Po bëjmë edhe larg shumë lali, do 3 ditë më ardh. E, Po vllai, do bëjmë edhe lojë bashkë. 3 orë, 5 Po orë. na bëjmë me 7 të orë, hequr, 2000 na bëjmë me të hequr vetllat. Ja, ja, më vetllat, ja, ja. Më rëp shtëpia, Okej. më mjekrën po Na pranoj. bëjmë kështu po, dakord, se me me vetllat duken. Na bëjmë Jo, me të jo, hequr, jo, jo, se po bëjmë shakare. na bëjmë me të hequr dhëmbt. Ku kam Me shkull ku dy mund të dhe heqim, kam ca, ja. Me I kam pinca. të heqim, po ç'a të Me heq mo? pinca. Me Po fal pinca. një sekond, o Gzim, ma të bëj një pyetje serioze. Po, Qa bën për vlla zot. gjatë ditës, me qa punon, ku jeton? Nuk punoj, jam pa punë vllai. Do më thonë, e, jam allergji me pak llafe. Po prandaj po të pyes, ku jeton, në fshat, ku jeton? Unë jam jetoj Rrogozhinë, i kam shtëpiet me qera, babi sa kam kalon që i vogël. O profesor, ky Po ka me ke jeton? qenë. Jam jetim. Je jetim, je vetëm. Kam mamin e një vlla. Unë jam Okej. shumë i madh. Okej. O profesor, ky ka qenë ujku rrogozhinës më parë, nëse ke pas pa. A e ka pas me vërtet? Po, ka qenë ujku rrogozhinës, edhe ka ka fitu reputacion populli, është bërë gzim bosit ose. Ma myllën ata Andresën e profe, ma vollën. Se kisha shumë famë, ma morën. Tashi o gzim, Po kështu, sa lek do? Ke probleme shëndetësore gjëra kështu? A jo, ore, që të si plum. Qysh? A ke probleme shëndetësore ose fizike, ke ndonjë E pjellë, Do më thonë nuk kam vetëm llomët, i kam fiksim, për s'kam mundësi mi rregullu. Me vjellë kështu me shëndet, kem duar, takat, fuqi. Jo, jam ke. mirë, vetëm problem llomët. Po, jam rregull, vetëm të llomët a kam i çik problem, se s'kam Do mundësi. ja kapësh, është do ja kapësh ai lek profër sot i më duket. Po Jo, thuj, o jo, budalla. po i ka shpalla të gjera se të mia të varet se sa i ka shpalla të gjera. O profesor, po ky është me ilaçe më burr se e kam e kam njohë edhe un kam fol privat merr ilaçe i pagun nga 300 euro në muaj ky i merr veç për veç për mëlçin, se merr ajër në mëlçi. Edhe nga këma vu nga nervi sciatik, merr i ka ja 500-600 euro në muaj ilaçe i do ky. Po ke mundësi një moje. Është e vërtetë gzim? Po jo, pse da rrej, unë jam i drejtë, se da rrej profesorin, unë s'jam si këta TikTok, këto grejtë, unë jam çun i drejtë, vetëm problem me llomët kam. Su jam rregull më shnet. Pa futje vetë. Unë jam i drejtë Lali, qa me gënjet, ma bo si një shka tu tani si i mire, po jo Lali se s'jam legen unë o Lali. Jam çu me sedrën, kam... Unë jam i drejtë, zi drejtë. Tani bëj lojën me Gretën me që mjekre kush humbet, po ta pranoj. Ore, mirë, mirë, po. Unë du kështu, o, gzim, sa lek do me marrë thesin me mjell me prun këmbë deri në Tiranë. Le ta bësh për 5 orë, për 7 orë. Po nuk, nuk i këtë Lali, dëm sas notën atje. Pse më kush jam unë këta TikTokut dhe marr thesin e miellit ta çoj në Tiranë. Po vllai, po dënim Mu- më mu- burr, me pse as vete për as vete për 2000 euro. Pa jo Lali, ta, pa jo Lali, se bëj unë ato gjo Lali, më rap Për shtëpia. 5000 euro. Me pak fjalë. Sa? 5000 euro gëzim. Jo Lali, se bëj për zotin. Për 70000 Po, euro po, gëzim. Sa? 70000 euro. Po, po, bale, për 7 euro. Motrën e çoj Sa sa? Me rob shtëpie? Sa? 7000 euro Greca. Çoj dy fas Greta. 70000 euro, thot. Po. Me rob shtëpie 35000 vajtje ardhje. Tiranë, Rrogozhin, Rrogozhin, Tiranë. Jo, 70000 ta çosh, ta çosh në Alusha Mallakastrën kam, pa ndalu fare. Sa sa Por, e, kilometra? Po ti rri më na prish pazare ka. Qa do të gëzim, të ti s'doje. Ti e ke me 5000, ti e ke me 5000 gëzim, na na Rrogozhina në Tiranë. Me rob shtëpie e çoj unë po se çoj gzim me 5000. Ai çon në gzim po ta çoj unë. Po se çon do të. Po vllai, po plasi ka. 5000 euro, po sa kilo? Po vllai, çdo orë ka drejt me ndalu 15 minuta, po deshi, po deshi të eci. Dëgjo tash. Do bësh, do bësh, do marrësh 10 kile për 10000 euro. Do marrësh 70 kile në kurriz. E do bësh 56 kilometra nga Lushnja deri në Mallakastrë në kam, pa ndalu fare. Sare? 56 56 kilometra. 56 56 kilometra janë 6 orë. Se robi ecën me 5 kilometra në orë në hap normal, 4, 5, 6. 6 orë në këmbë. 70 70.000 euro. Po kazi, po. Me 70 kile. Po. Ka Po ja, shans. 70 kile jo. Unë po them thes 35 kish, o vllai, 35 kish. Me vën. Qive e motrën ti, 35 kiq, po 35 kiq, i qi motrën pi dhe marr unë. Po jo për 70 35 kile euro, ka. pisha. 30. Jo, jo për 7, unë them për 5000 euro, o vllai, 5000 euro më burr. Me bë Sa banjë. kile, sa kile, sa kile, sa kile. 5 mjelli vllai, 40 kish, 35 kish. Me marr në krah, me bë bamirësi, me e pru këtu. në Deri Tiranë. deri i kujtal majën, deri në dy majën, nuk ka problem. I qive rob dy Po kojtal, va, po t'japin edhe 35 kg se bën dot. O po bale, jam i plestrumun, no po bale. Po profesor, Çdo me kile pak 1000 fjalë, euro dgjoj. thotë. O profesor, Batmani. me pak fjalë. Ti Zimi është pak a shumë, zimi është pak a shumë si si jena të dy i tip. Ne marrim lek, prishim, nuk e rrojmë karin, po kena se nuk investojmë shtëpi, po këtu për të prish i qim rob. Tregoja varëse të gzim. 7000 euro varëse, me dasha i e shet direkt. Tregoja që. Qa barëse s'ka mund më barëse barëse. Apo mi tregoje dje mër burrë që the i kam, i kam ble në Itali në 7000 euro, 5000 euro. I ka mërë 50.000 euro. I ka vjedhur valla, i ka vjedhur. I ka vjedhur valla. I ka vjedhur Gresa. A ke tall kari me muti? O babale, unë jam 30 vjeç nuk kam vjedhë një jetë më o babale, që thu ti ka vjedhë. Po qa punë ke bërë, o? Po kam punu kështu gjatë verës merrem punoj në sezon në plazh e një në qerrete. Po qa punë Tash i aty në plazhin në qerrete, se vodha çantën, kur ishe i vogël, nuk e vodha çantën që ke me vrap ti? O babale, s'kam vjedhë në herë në babale, nuk e di më ç'm ka trëmë, më s'ka trëmë më në tjetër. Ore, një sekond, qa punë të bërë në plazh? Unë punoj të çadrët të shëzhllonët. Edhe sa paguhesh në ditë kur punon atje? Qa paguhesh atje më profesor, aq më të sa i binë t'japin të 700.000 lekë muaj. Do rrish 24 orë në kom për ato lekët. 24 orë se qive në, s'do flesh fare? Prandaj u rrap, prandaj u rrap as Të fle 3 orë gjumë, Si kali, 4 si orë kali gjumë. me shtete çadra, flin këm, kështu më burrë. Ky më Pastroj ronën, e, rregulloj gjojnat, do më thëmë, pastroj ronën, rregulloj gjojnat, i bëj gati për njes për shembull, i bëj gjithë Me gati. rob, me rob shtëpia, do me fillu punë Po të nesër. katroj, ku ta gjejë me tani qa kishe të adresën? Ha? Por e, unë punoj jam shumë punëtore. A do me fillu punë me rob shtëpie, me gjet punë. Por e, punoj unë. Puno Sa këtu punë e ke TikTok. qenë? Po në opresor, nuk duj çiko audiencë nuk ndjekin në rap të opresor, fillojnë në shajnë, në tallin tjerë. Oj, kupton, le nuk audiencë punoj në kisha, do me shku në punë, s'do me shku në punë. Të unë gjatë kohës në TikTok rri. Tu, tu, Po, profesor. mos ju ndaj TikTokut. Po, O profesor, unë i dhash dhe i mundësia, thash para dy ditë, se më tha më unë për ty i qi motrën, tha, kush të prek ty në TikTok i shkërdhej a do rob, të ja vi i qi. takoj nesër në Tiranë, a e burr dal vi takoj nesër në Tiranë? Një sekond të foli me radhë, a më the kështu që për ty i qi rob, kush do që të preki TikTok, kush të flet me ty ka O, punë me o Grecë, do drejta Grecë, nuk du unë qa më tu në internet, o Grecë, Ore, po një miku sekond truni foli me pastaj për o, zotin vlla, në problem një shumë. sekond, një sekond foli me radhë. A më the kështu dje? Po, A të thash unë o bisha, hajde në Tiranë te unë, ke shtëpinë, ke të ngranat, ke të pirat, ke edhe rrogë mujore, ti jesh bodyguardi im? por, Sa, e? Sa A, lek? a më thej po? Sa po, ka kam thënë, rrogë? rëp shtëpia im, a, a maj llafën që të kam thënë. Nuk jam Edhe unë po, bespremun. Mos më thuj mu më doli ky, më doli ai para, ke sha këtë, ke sha atë, unë shaj vllai këtu. Je i zoti, mro krahët mu, bëj çfarë dush. Ore, nuk kam frikë unë re. Po bisha, Unë nuk kam 800.000 lek, 800.000 lek mujt, ngranat, pirat, flejtmet, e do rrish mrapa me jetu tallkari. Unë nuk kam frikë, unë jam drejt. Nuk shoh pas para as mrapa. Ikni Po baba shumë Gresa. du se unë du në unë du në Europë që të na Po ruajnë mirë me pa Gresa. para mrapa. Do rrim prapa te Gresa, po kur të pjerdhesh ti ku të rri? Vaj. Shiko, shiko. Në, në Sa të fortë la.